Magnezi reagon energjikisht me acid kloridrik të holluar. Metali i magnezit i shtuar në tretësir reagon vrushëm me që rast formuot gaz. Gazi i mbledhur gjatë reakcionit digjet me plasje karakteristike. Ky test tregon se si produkti i reakcionit është gazi i hidrogenit. Nëse nga tretësira e fituare avullojmë ujin, ne do të fitojmë fundërin të bardh të kripës në fund të enës, i cili është klorur i magnezit. Ky test demonstron që reakcioni në mes magnezit dhe acidit kloridrik çonte formimin i kripës, klorurit të magnezit dhe gazit të hidrogenit.